și veçan dos në shijak. A shijë deken e këti populli, ore. Karat e li dritave, edhe që dje kam pa, edhe prap sot shijëve të li rrugës. Shive, shive qa bon, shive teli. Si është rrezik. Shive qa ndot, shive. E ka morë dy herë u shohen në telefon edhe nuk vjeni. Nuk vjen njeri me pa situatën. Ja shive apë kutë filqanja dita ka jo. Dhe shive. Shive si rrinë telat rrugës. Ja. Ja, shive shijak. Shive që ndodhë, Shqipëria.